strategjike amerikane pra për negociata apo për shkallëzim dhe nga ana tjetër se i përket negociatave mes të dyja vendeve, si e shet gjithë rolin e Pakistanit këtu? Roli i Pakistanit ka qenë shumë i rëndësishëm, i cili nuk ishte në fjalë, nuk ishte në tavolinë, as emri nuk është ju dëgjonte shumë, domethënë vetëm thjesht në këtë luftën 40 vitore, pra që 2 muajt e fundit, por edhe në Gazë dhe në ashtu, por është i rëndësishëm edhe më shumë i rëndësishëm besoj që është për Teheran, e cila ishte Omani, ishte Katari, ishin ato vendet e tjera të cilat nuk i sollen asnjë dobi Iranit për këtë punë, kurse Pakistani edhe pse ende nuk kemi domethënë një paqe, nuk kemi një ashtu, por lodhja e Pakistanit, ajo që bëri Pakistani për të ulur në tavolinë dhe që po vazhdon ta mbajë këtë qendrim dhe po lodhet ende në këtë detyrë, kjo tregon që Irani e ka një besueshmëri, sa do të pak ndoshta ajo 100%, por sa do të pak e ka një besueshmëri në Islamabad, i cili sipas strategjistëve dhe sipas ish ushtarakëve në përbot, domethënë që flasin dhe shkruajnë shkrimet e rëndësishme, ata thonë që Irani ka një besueshmëri tek Islamabadi për arsye sepse është një forcë në thojza muslimane, por është edhe një forcë bërthamore, pra nukleare, e cila mund të jetë ajo që Irani kërkon, pra që kërkon garanci që mos ta sulmojë kush më tepër, dhe këtë mund ta bëjë vetëm një forcë nukleare, por nuk mund ta bëjë as Egjipti, as Turqia, as dikush tjetër, por një forcë nukleare e cila është vetëm një forcë që me shumicën e popullsisë muslimane, nëse e shohim nga ana teologjike, por edhe nga ana strategjike, marrëdhëniet Islamabad-Teheran kanë qenë të rëndësishme, edhe pse nga një herë ka pas ndoshta edhe mosmarrëveshje, por në përgjithësi kanë qenë të rëndësishme. Kurse në aspektin tjetër, nëse shohim edhe vendet tjera pse nuk arritën vendet e tjera të jenë në vend të Islamabadit, është që forca e tyre, ku sipas Iranit po të thuash të gjitha janë vende pro-amerikane, pra të gjithë vendet e Egiptit, përsi po ashtu edhe Egjipti, po ashtu edhe Turqia, se automatikisht është edhe anëtare e NATO-s. Ndërkaq Sokol, kur flasim për mundësinë e një marrëveshje se i përket programit bërthamor iranian, sa reale është teknikisht, por nga ana tjetër dhe politikisht, pra verifikimi i një procesi të tillë në terren? Kjo është shumë për të dëshiruar, dhe sidomos ku bëhet fjalë për Iranin, që në fakt ne e quajmë nëpër media që kanë filluar me regjimin islamik të Iranit, por pasurimi i nuklear dhe dëshira e Iranit për të bërë një superfuqi bërthamore, në fakt ka qenë që në kohën e shahut të tyre, dhe i cili ka qenë dhe program amerikan në atë kohë, ku bëhet fjalë që u sponsorizoshin nga Amerika, i investoheshin nga Amerika përkundra përkundra Bashkimit Sovjetik të asaj kohe, por me ndryshimin e kohërave normalisht që shumë gjëra kanë ndryshuar dhe është bërë si ai gogoli i keq ashtu. Irani gjoja me nukleare, por duhet të shohim që edhe rivalet e Iranit që janë në rend, pra sidomos Izraeli ka, dhe kjo pavarësisht se zyrtarisht nuk e kemi se sa ka, si ka qysh ka, por ka domethënë armë bërthamore. Dhe kështu që Irani a mund të heqë dorë nga ajo që ka bërë, domethënë që bëhet fjalë për 650, diku thonë 400 kilogram uranium të pasuruar, pra që është shumë afër për të bërë armë bërthamore. Këtë nuk e dim, normalisht nuk e dim, vetëm thjesht ato raporte që janë dhënë para 2 viteve të cilat Irani ka këtë, por se çfarë ka bërë Irani, sa ka bërë Irani, jo, dhe a mund të heqë Irani dorë, a mund të tërhiqet Irani nga ky program i saj, kjo është shumë për të dëshiruar, dhe sidomos ne kthehemi vetëm vitin e fundit, pra vetëm për 12 muaj Irani është sulmuar 2 herë nga Izraeli dhe nga Amerika, e cila mund të jetë vetëm ajo që Irani mund të krijojë vetbesimin tek vetja që nuk mund ta sulmojë dikush më në të armën, e vetëm gjë është arma bërthamore, por edhe kjo është vija kuqe për Amerikën, por edhe kjo është edhe vija kuqe për ashtu. Dhe nëse shohim propozimet që i ka çuar Irani ditën e djeshme Amerikës, që hajde të ulemi pra të bisedojmë, të hapim ngushtisin e Hormuzit dhe të bëjmë diçka, kurse programin nuklear e lam gjatë kohës dhe të flasim edhe atë, por tani ta bëjmë një paqe. Dhe kështu dhe vetë Trumpi direkt pas propozimi që i ka bërë Irani, ka thënë që jo, kjo është e papranueshme për ne. Pra, edhe Irani domethënë ka vite kuqe pasurimin e uraniumit, pra për bomba nukleare, po ashtu edhe Amerika ka, por kush do të jetë më i forti, pra Irani do të ketë forcën të biqendrojë dhe Amerika do të ketë forcën për të sulm.
Këtë do ta shohim në vim, por nuk duket domethënë që do të kemi një paqe të qëndrueshme. Ndoshta mund të jetë një pauzë, ndoshta mund të jetë një ngadalësim apo një ftohje e luftës që njëri gjyti tjetri bën tjetri, por një paqe të qëndrueshme që të kemi për pak 2-3 dekada që do themi po arrit një paqe, nuk duket kurkun në horizont për shkak se të dyja anët, pra qoftë Amerika dhe Irani kanë kërkesa të jashtëmasit të lartë, të cilat janë të papranueshme për të dy anët, ku këtu nëse fusim edhe faktorin e Izraelit, i cili kërkon domethënë vetëm destabilizim, luftëra dhe gjakra në rajon, kjo automatikisht na tregon që nuk kemi një paqe të qëndrueshme për kohë të gjatë në të gjithë rajonet, vetëm thjesht mes Iranit dhe Izraelit. Por sa qëndrueshme mund të jetë së çdo marrëveshje e mundshme pra në kushtet aktuale tashmë të cilat ndodhen në vendet, pra edhe besimi i ulët që ka midis aktorëve kryesor? Jo, nuk e shoh në asnjë mënyrë që të kemi një paqe të qëndrueshme atje dhe kjo duket e pamundur për shkak se siç e thash edhe pak më parë, pra kemi 3 aktorë dhe 3 faktorë të cilët me të vërtetë nuk kanë besueshmërinë tek njëri tjetri. E para dyta, Irani thotë që mund më kanë hangër besë 2 herë që isha në tavolinën e bisedimeve në diplomaci, pra duke firmosur dhe duke bërë pazarlekun të dy së bashku për me dashurimërinë e të dyve, ju më sulmuat mua, kështu që nuk ka besim kjo, domethënë është e sigurt të dy anët, por duhet parë pak edhe nga Amerika, e cila Amerika deri më tani paktën që ku ka krijuar NATO dhe deri në të sotme, atë çfarë ka dashur ja ka arritur, domethënë ja ka arritur diku me një faturë të madhe, diku me faturë më të vogël, diku me faturë mega të madhe, por ka arritur qëllimin e saj në një formë apo në forma të tjera. Pra ja arriti ta shpartallojë totalisht botën ish komunizmi gjatë asaj kohe. Po ashtu edhe revolucione, pranvera, të tjera në shumë vende të botës ja ka arritur ta bëjë domethënë të gjitha çfarë ka dashur, dikun ka paguar faturë të blarë, dikun s'ka paguar, por në përgjithësi qëllimi amerikan është për të bërë forcë e vetme hegemone në botë dhe këtë me çdo lloj fature ajo është një gjendje ta paguajë që ta arrijë atë. Dhe këtu Irani sa do të jetë i fortë, domethënë që të jetë kundra Amerikës i vetëm, sepse dihet domethënë që teknologjia ruse dhe kineze nuk ja dhanë atë forcën, pra domethënë sistemi mbrojtjes ajrore në Iran është zero. Pra ishte gjithë teknologjia ruse dhe gjithë teknologjia kineze, pra ata që janë kundër Amerikës, kështu që Amerikën po e çon drejt asaj që shkon vetë, por normalisht që dikun pagua, por në njëjtën kohë unë besoj që Irani e ka logjikën e saj e cila do ta arrisë një lloj paqe, po jo paqe të qëndrueshme, këtu nuk bëhet fjalë për një paqe të qëndrueshme, sepse kemi edhe faktorin e Izraelit, prapë siç e thash edhe pak më parë, e cila u bë paqja në Gaza, po ende vriten njerëz, u bë armpushimi dhe u bën marrëveshja në Washington, i cili po vazhdon të bisedohet përsëri për Liban, ende vazhdojnë bombardimet e ditën e sotme, ku mbrëm kanë vdekur mbi 6 vetë nga bombardimet e Izraelit. Po ashtu nëse shohim edhe sidomos 2-3 ditë e fundit që Izraeli po përgatitet për zgjedhjet e ardhshme, pra edhe vetë qeverinë e Benjamin Netanyahu në koalicion e tij, po edhe koalicione opozitare që tashmë janë bashkuar, nuk na tregojnë që do të kemi një pozitivitet, pra një ndryshim të politikave të Tel Avivit, pra kemi të njëjtën gjë se mund të ndryshojnë emrat e cila kjo në rajon tregon që nuk bëhet fjalë që të kemi një paqe të qëndrueshme, qoftë në Gaza, Liban, Iran apo në të gjithë rajonin. Mirë, se kore mbyllim me atë që ka ndodhi në shtëpinë e Bardhë, pra ku pati të shtonë në një atentat ndaj presidentit të SBA-s Donald Trump. Si e ke parë gjithë këtë? Po kjo ka qenë, normalisht që nuk jam ekspert i sigurisë, por ka qelluar shumë herë të jem me presidenta të rëndësishëm të botës dhe mund të thuhet në mënyra të ndryshme, çdo kush jep mendimin e vet, por këtë do ta shohim pak edhe për politikë të mrenshme amerikane për të drejtuar, për të ndryshuar opinionin aty, sepse në atë vend atje nuk është të bëhen për herë të parë mbledhje të tjera dhe të dalin një person ashtu plus kësaj, pastaj thuhet pse u kap GD Vance përpara, pra u largua nga vendi dhe jo presidenti, ku presidenti është ai ka çdo gjë atje, do të thonë këto besoj që janë për të ndryshuar aktualitetin, sepse bodyguardat dhe mbrojtja e Amerikës për lideret e tyre, jo thjesht domethënë shumë afër Washingtonit, por edhe kudo në botë dihet domethënë nga e gjithë llojet e burimeve sekrete, po ashtu edhe nga çdo lloj policie dihet se sa forcë dhe sa përgatitje kanë ata ku
një gjë e tillë është duket e pamundshme, por kjo besoj që ka qenë ndoshta një boshllëk i cili ai personi që bëhet fjalë e ka shfrytzuar, se normalisht në fund të fundit qenia njerëzore dikun edhe le boshllëqet e veta, por gjithsesi kjo do të përdoret, besoj unë që do të përdoret nga Trumpi për zgjedhjet e ardhshme në ashtu dhe tashmë siç e përdor edhe herën e parë, por nga që nuk ka as viktima as plagose, kjo është një gjë e mirë të paktën, por besoj që edhe vetë administrata e Trumpit këtu duhet të ketë edhe shumë më kujdes në aspektin e asaj çfarë bën dhe çfarë bën dhe çfarë thotë dhe jo vendodhet, sepse vendodhja sigurimi amerikan nuk besoj që le për të dyshuar në asaj, por mund të jetë edhe politikat e mrenshme, media amerikane thotë krejtdyshme pra në politikat e tyre, në mediat e tyre të mrenshme, të cilat nuk është se flitet shumë edhe në përbot, por me atë sa shohim ne nga këtu, ka qenë një atentat i cili ka qenë i planifikuar, por të mos të dinë se këtë CIA, mos të dinë se këtë FBI dhe vetë ajo, kjo le shumë pikpyetje në këtë temë, të cilat është shumë e vështirë që të japun një përgjigje të saku, normalisht nuk jam edhe eksperti i sigurisë, apo se si e kanë filosofinë, bodyguardat dhe mbrojtja, truprojat e presidentit më të fortit në botë. E qartë. Mirë, Sokol, kemi arritur në fund, falenderoj për çdo informacion. Ishte kënaqësi. Kënaqësi gjithashtu, faleminderit. Mirë, shikues nderuar, kemi arritur në fund të këtij programi dhe për ditën e sotme, bashkë do të jemi sërish nesër me tema të tjera. Deri atëherë, mirupafshim.